sepse trupa e KPK e përbër nga treshja Suela Zhegu, Genta Tafa Bungo dhe Firdes Shuli, u kdhën asnjë sqarim se përse e shtyn seancën ndaj gjyqtarit apelit administrativ Bari Shyti, shkaku ishte pamundësia e tij për të sajuar letra financiare justifikuese për llogaritë bankare e pasurit mal që ka, po si u bë gjyqtari Bari Shyti, milionere pasanik deri me vila e apartamente në Durrës, Tiranë e Saraje në Dibër, kur deri në vitin 93 kur shkoi në kursin e gjyqtarëve të plepave, ishte veterineri pa punë, është gjyqtari që pas 20 vitesh qoka në favor të individëve e bandave të doganave, vrasësve, trafiqeve, pyjeve, krimeve e kromit në Pulqizë e Dibër, ku mes të tjerash, së bashku me gjyqtarin Edmond Gogo, liroi vrasësit e Lurës. Në muajin prill 2013, Bari Shyti u shpërblye me transferim në gjykatën administrative Durrës, ku sipas raportit GP numër 213, datë 10 janar 2019 të DSIK-s, rezulton se çekiçin e gjyqtarit e përdori në shërbim të interesave ekonomike të grupeve të krimit e korrupsionit, sipas dosjes së KLD dhe Ministrisë së Drejtësisë. Në vitet 2005-2007 e 2009-2011, gjyqtari Bari Shyti ka patur 4 procedime penale disiplinore e një hetim administrativ, por 2 u të rohuqen nga Ministria e Drejtësisë, ndërsa 3 u pezulluan nga ish KLD dhe kuptohet se me çfarë u konvertuan deret mes tyre. Rasti flagrant që nisi hetimin administrativ ishte një dosje penale arresti në të cilën Bari Shyti bëri gjyq e mori vendim pa praninë e prokurorit të çështjes, tipik siç largon skllëverit në ecin e tij. Shytaj Zall, Bulqiz. Mbroja e plepistit Bari Shyti, ose siç e quajnë ujku i apelit administrativ-Tiranë, që negocion paprekshmërinë e tij edhe kur bën batërdin me dosjet gjyqësore, ka qenë është në shat fana i famshëm, personi që ka sjell deri në këtë detyrë ku është sot e bën kërdin kundër të drejtës. Çudi është se qindra herë, madje edhe gjatë kësaj fushate elektorale, kryeministri denoncon me emra për KÇK në drejtësi, por vetëm Bari Shyti nuk e përmend, pa çka se është me shumë denoncime edhe në prokurori si simboli KÇK-s në gjykatën administrative të apelit Tiranë. Po si i skenon pazaret Bari Shyti? Po të shikosh kalendarlistën e gjykimeve të tij, konstaton se ka ende peng dosje të vitit 2016, ndërkohë që ka bërë gjyqje për çështje të regjistruara në fund të vitit 2019 e në mes të vitit 2020, duke zbatuar parimin e xhambazit, ku shpaguan më shpejt e më shumë, merr vendim më shpejt e sipas pazarit. Këto fakte tashmë janë në dosjen e KPK-ve Ting, por skandali është fakti se pas ish KLD-s, për bëma dhe aferat e ujkut Bari Shyti, po heshin edhe organet e drejtësisë re KLG, ILD e SPAK, e sidomos ILDKP, mbasi siç thuhet, shefat e këtyre institucioneve janë sa i disur e ujdisur prej tij, me ndere vendimesh për miq, shok e familjar. Kjo lidhje interesash ka bërë që edhe seancën e vetingut t'ia mbajnë të bllokuar qysh prej datës 16 nëntor 2018, kur i ka rënë shorti, e deri sot më 23 mars 2021, kur është njoftuar bërja e seancës, e cila më 19 mars u shty pas një sqarim. Një pyetje për ONM, a do ta shpëtojnë nga shkarkimi treshja Suela Zhegu, Genta Bungo e Firdes Shuli, ujku në gjykatës apelit administrativ në Tiranë, Bari Shytin e zhytur në lumë aferash e lidhjesh me krimin? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.